Me rastin e festave të 28-29 nëntorit, në Galerinë e Arteve Nicolet Vasia është hapur ekspozita personale e piktorit Xhevdet Data. Në 35 tablot që Data kishte përzgjedhur për të ekspozuar në Durrës, binin në sy pikturat me tematikë nga ngjarjet e rëndësishme të historisë së kombit ton, si dhe ato me motive popullore dhe peizazhet nga zona karakteristike të qytetit të Tiranës dhe treva të tjera të vendit. E hapa këtë ekspozitë me rastin e festave të nëntorit, duke përkujtuar edhe i herë 101 vjetorin e pamërësis, edhe ndatë në dy pjesë, që i kushtohet pamërësis së vendit, edhe Tirana dje dhe sot. Por është tematike lirë, ku jam mundu që të pasiroj shumë lagje dhe rrugica shpi karakteristike të Tiranës, nikosisht edhe disa portrete tipa të ndryshme nga krajina të ndryshme. I diplomuar në Akademinë e Arteve të Bukura në Tiranë në vitin 1978, piktori Dada ka marrë pjesë në shumë ekspozita kombëtare dhe ndërkombëtare. Disa prej punimeve të tij gjenden në Galeri Arti të disa prej qyteteve kryesore të Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë, si Tiranë, Durrës, Gjirokastër, Shkodër, Strug, Gostivar e tjerë.